verifikim dokumentash. Është ky qëndrimi i gjykatës së posaçme që përplaset me SPAK dhe ngre dyshime se ish-ministri është organizator në veprimtarinë kriminale për dhënien e koncesionit të sterilizimit një fituesi të paracaktuar. Institucionalizimi një federatë opozitare është propozimi që vjen nga latët e Partisë Demokratike me qëllim unifikimin e qëndrimeve në parlament përballë mazhorancës. Si përgjigje, Berisha zgjedh të theksoj se nuk harron latët e vjetër, ndërsa Basha kushtëzon bashkëpunimin me mbështetjen për propozimet e bëra prej tij. Sankcionimi i Serbisë është i domosdoshëm që bajnë skat të mos përsëritet. Kështu u shpreh kryeministri Albin Kurti që u kërkoi ndërkombëtarëve të dalin me konkluzionet e hetimeve pasi, siç tha, 2 muaj kanë qenë të mjaftueshme. Sipas tij, Serbia do një asociacion kundër Kosovës dhe jo për serbët që jetojnë atje. Militantët e Hamas nisën me lirimin e pengjeve duke dorëzuar 13 izraelit në duart e antarëve të kryqit të kuq. Gjithashtu, ja lënë të lirë edhe 10 tajlandezë dhe një filipinas. Edhe Izraeli duhet të lirojë disa të burgosur palestinesi pjesë e marrëveshjes së shumë pritur të armpushimit 4 ditor. Ndahet nga jeta aktori madh i humorit Zev Deda, artisti është shuar në moshën 73 vjeçare nga një sëmundje rënd, por buzëqeshja e tij për të çdo analize që i bënte shoqërisë shqiptare do të mbetet e paharruar. Gjithve nga ditari orës 19 na 2 CNN. Kryeministri Rama për të disa të neri kërkoi SPAK që të rihap çështjen e 21 janarit, ndërsa kundërshtarit politik në kuvendi mbylli derën e dialogut, duke mos i dhënë shanse për ngritjen e komisioneve hetimore apo ndryshimin e përbërjes së komisionit të reformës zgjedhore. Kryeministri Rama mori shkas nga vendimi i Strasburgut për 21 janarin që të kërkonte jo vetëm rihapjen e hetimit, por marrjen e dosjes nga SPAK, duke akuzuar prokurorinë e Tiranës se është tallur me të. Shefi i qeverisë foli për përgjegjësinë e zyrtarëve të lartë të shtetit, zbardhja së cilës pohoi ai, shënon betejën që mund të vënë në diskutim moralin e SPAK. Është koha që drejtësia e re të reagojë, është jashtëzakonisht e rëndësishme për moralin e institucioneve të reja drejtësisë. Nëse 20 janari mbetet në ajër, atëherë edhe themeli i ri i drejtësisë nuk e mban dot të gjithë peshën e jashtëzakonshme të misionit që ka drejtësia. Nuk dha asnjë sinjal pozitiv për dialog me opozitën, pavarësisht thirrjeve të ndërkombëtarëve, duke mos treguar gatishmëri për ngritjen e komisioneve hetimore. Ne nuk negociojmë me non gratën dhe me asnjë zëdhënës të non gratës. Mund ngresh komisione hetimore bazuar në fashetheme që i ke përhapur vetë. Shefi i mazhorancës u shfaqi pashqetësuar për produktin e Komisionit të Reformës Zgjedhore. Ndaje nuk pranon ndryshimin e përbërjes së tij, ndryshe nga sa kërkon opozita. S'kemi se zgjedhim ne kush është ky, kush është ai. Ka i Komisionit të Reformës Zgjedhore, ai Komision të bëjë reformën zgjedhore. Ju e dini që reforma zgjedhore kalon me 84 vota. Në qoftë se do ketë 84 vota, do kaloj. Në qoftë se do ketë 84 vota, s'do kaloj. Për herë të parë, kryeministri pranoi se ka pak shanse që të bëhet realitet vota e emigrantëve në zgjedhjet të ardhshme parlamentare. Nuk është fare problemi tek çfarë shkruajmë në ligj, problemi është tek regjistrimi. Dy orë pyetje dhe përgjigje e lanë me një dilemë në mendje, sa i përket Lulzim Bashës. Ku është ky? Se ka kohë që nuk e di ku është ky, se Çuçim Bashë Mbase, nuk e njeh aq mirë sa njeh fun, të thot po, i bie të marrë një angazhim që mund të mos e mbaj, se tjetri mund mos shfaqet fare kur ti do ta bësh atë gjën me Lulzim Bashën. Kështu që qetësinë që i dhuron politika e brendshme nuk ja prish ajo e jashtme. I relaksuar duket edhe kur pyetet nëse çështja Beleri mund të kthehet në një veto greke për integrimin e Shqipërisë. A mundet Greqia të bllokojë? Po edhe mundet.
Ministri Shëndetësisë u paraqit sot të zbatojë detyrimin për paraqitjen që ka vendosur gjykata e posaçme, ndërkohë Ilir Beqa ka shënuar për plasjen e dytë mes gjykatës dhe prokurorisë posaçme, nisur nga evidencat që akuza ka paraqitur për aferën e sterilizimit. Gjyqtari i çështjes ka pohuar se kishte vend jo vetëm për akuzë tjetër, por edhe për burg ndaj Ilir Beqajt. Ju desh të sigurohej nëse ka një tjetër derë nga ajo që ka kaluar më parë për të zbatuar detyrimin për paraqitje që gjykata e posaçme i ka caktuar për çdo të premte. Procedura nuk merr kohë, por kësaj herë në kthim Ilir Beqaj zgjodhi të mos fliste për median. Prokurorin të ngrej një akuzë të re për ju atë të falsifikimit. A keni dieni ju? Por ndërkohë ish-ministri i Shëndetësisë ka përplasur për herë të dytë gjykatën e posaçme dhe SPAK në vlerësimin për përgjegjësinë penale të tij në aferën e koncensionit të sterilizimit. Gjyqtari Erjon Bani, i njëjti që në muajin gusht i sugjeroi SPAK-ut të shtrinte hetimin edhe te ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj dhe ai financave Shkëlqim Cani, ka vëritur përsëri gabimet e prokurorisë së posaçme, qoftë për akuzën ndaj Beqajt e qoftë me masën e kërkuar ndaj tij. Personit që kam dieni për rrethanat e çështjes. Në arsye hetimin e vendimit të masës së sigurisë detyrim për paraqitje dhe ndalim të daljes së jashtë shtetit ndaj Beqajt për akuzën e shpërdorimit të detyrës, gjyqtari Bani thekson nevojën edhe të një akuze tjetër. Ekziston dyshimi i arsyeshëm i bazuar në prova se personi në hetim Ilir Beqaj, krahas figurës së veprës penale shpërdorim detyrës, i kryer në bashkëpunim parashikuar nga neni 248 dhe 25 i Kodit Penal, ka konsumuar edhe elementet e figurës së veprës penale, falsifikim të vulave, stampave dhe formularve nga personi që ka për detyrë hartimin e tyre. Sipas gjyqtarit të posaçëm, Beqaj ka qenë në dieni të të dhënave të re me të pasqyruara në dokumentacionin e koncensionit. Referuar provave, gjykata arsyeton se ekziston dyshim i arsyeshëm se ish-ministri është organizator në veprimtarinë kriminale të paramenduar për dhënien e koncensionit të sterilizimit, një fituesi të paracaktuar. Në lidhje me masën e sigurisë, gjyqtari Bani thekson se sipas ligjit nuk mund të caktonte një masë më të ashpër se ajo e kërkuar nga SPAK, por sipas tij masa më e përshtatshme për ish-ministrin Beqaj ishte ajo e arrestit në burg. Cilësimi juridik i faktit penal i bërë nga prokurori duke i sjellë për vlerësim përpara gjyqtarit të hetimit paraprak është i gabuar. Përveç rrezikut të Beqajt për ikje apo përsëritje të njëjtës veprë penale, pasi vijonte të ushtronte funksione publike, në bindjen për masë më të ashpër, gjykata merr parasysh edhe dëmin që Beqaj dyshohet i ketë shkaktuar buxhetit të shtetit. Ekziston dyshim i arsyeshëm se me dashje personi në hetim Ilir Beqaj i ka shkaktuar buxhetit të shtetit një dëm në vlerën rreth 8.7 miliard lek. Sipas gjykatës, veprimet, roli dhe përgjegjësia e Beqajt është më i madh se i Klodian Riepaj dhe Ilir Rapajt, të cilët hetohen në masën e arrestit në burg. Në tre seanca të veçanta, gjykata e posaçme e apelit refuzoi ankimet e bëra nga ish-kryeministri Sali Berisha dhe dhëndri i tij Amar Bërmaltezi të dy nën hetim për çështjen Partizani. Së pari, apeli rrëzoi kërkesën e Maltezit për lirim nga masa e sekuestros të 25 pasurive të tij. Pasuritë, pjesa më e madhe të cilave apartamente, por edhe 6 llogari bankare dhe aksionet e tij në dy shoqëri tregtare janë bllokuar me kërkesë të SPAK pas hetimit të nisur ndaj tij për korrupsion dhe pastrim të parave. Më vonë, gjykata apeli vendosi të lërë të pandryshuar vendimet e shkallës së parë për refuzimin e shuarjes së masës së sigurisë ndaj Berishës dhe Maltezit. Në këto përballje, përmes avokatëve ata kërkuan konstatim të shuarjes së masës me pretendimin se shkalla e parë kishte zbardhur arsyetimin e vendimit për te afateve ligjore. Të tre kërkimet u shqyrtuan nga gjyqtarja Iliriana Aldashi, për të cilën SPAK kërkoi më herët përjashtim nga gjykimi, kërkesë që nuk u pranua nga apeli. Aktualisht Berisha po hetohet në detyrim për paraqitje dhe ndalim të daljes nga shteti, ndërsa Maltezi në arrest në shtëpi. Gjykimi i cili vendosi mos pranimin e kërkesës tonë, pavarësisht argumentave që ne kemi paraqitur, janë të dokumentuara, dhe është kjo gjykatë e cila pretendon se vendimi është zbatuar, ndërkohë që vendimi ka qenë i pasbardhur, i padepozituar dhe është depozituar vetëm pas 12 ditëve. Se si mund të zbatohet një vendim i cili në kohën kur afatin e ka 48 orë për të depozituar, i padepozituar, i pasbardhur dhe këta ta quajnë të zbatuar e din vetëm këta. Kërkesa e SPAK-ut për përjashtimin e gjyqtarës Iliana Aldashi nuk ka asnjë lloj baze ligjore as logjike. Ky është një presion që i bëjnë gjykatës. E kupton, është vërtet thjesht një presion për gjykatës për të mbuluar të gjithë ato shkelje procedurale që neve
po i dokumentojmë tashmë nëpërmjet tyre seancave. Marveshja me Anglin për marrin e 200 të burgosurve shqiptarsh përblet me dhurimin e një flote automjetesh që do të përdore në burgje dhe që ka një kosto prej 1.5 milion poundush. Ministri Manja foli edhe për reformën në sistemin penitenciar që sjell mbylljen e 10 institucioneve të vuajtjes së dënimit. 25 furgon transporti dhe 15 automjete elektrike janë dhënë Shqipëris nga qeveria e Britanisë së Madhe me një kosto prej 1.5 milion pound. Si pjesë e marveshjes për kthimin e të burgosurve shqiptar. Si pas saj, 200 të burgosur shqiptar në Angli dhe Wales do të dërgohen në Shqipëri për pjesën tjetër të dënimit. Gjatë prezentimit, Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja tha se 10 burgje do të mbyllen si pasojë e reformimit të institucioneve të vuajtjes së dënimit, ndërsa disa prej tyre do kthehen dhe si vende të memorjes. Reforma parashikon që nga 20 burgje të reduktohen në 15, duke siguruar dhe kursime në buxhetin e shtetit. Disa prej tyre, si burgu i Burelit dhe ai i Tepelenës, do të vlerësohen për të shndruar në vende memorie. Mandela thoshte se nuk e njeh vërtet një komp nëse nuk i ke parë burgjet e tij. Ndaj është detyra jonë që të përçojmë ndër breza atë pjesë tërë të historisë Shqipërisë që nuk mund mbetet kurrë në harresë. Ambasadori angleza Alistair King Smith tha se bashkëpunimi mes Anglisë dhe Shqipërisë ka arritur deri aty sa jo vetëm të reformoj sistemin e burgjeve, por dhe të ndaloj grupe kriminale që operojnë mes dy vendeve, apo të parandaloj emigrimin e paligjshëm. Numri i shqiptarëve në barkët e vogla është ulur në 90%. Policia dhe forcët tona kufitare po kryejnë operacione të përbashkëta, dhe ne së bashku po ndalim bandët e organizuara kriminale dhe trafikantët që letësojnë këtë udhëtim të rrezikshëm. Zëvendës kryeministrja Belinda Balluku konfirmoi dhe vendimin e qeverisë në rritjen e burimeve njerëzore, por dhe të kapaciteteve, siç është flota e automjeteve. Dikur, në autostradat apo në rrugët dytësore të Republikës Shqipërisë të gjithne, hasnim bura dhe gra që qëndronin buz rrugës të veshur me uniformën e policisë shtetit, tek prisnin ndonjë drejtues automjeti shpirt mirë që do t'i jepte mundësinë të shkonin në shtëpi apo në punë. Por kjo nuk do të ndodhë më pasi tashmë flota me 22 mjete të reja për transportin e punonjësve të policisë burgjeve është aty për t'i çuar njerëzit nga dera shtëpisë tyre deri në punë dhe anasjelltas. 4.524 punonjës të burgjeve janë investimi më i madh sipas Ministrit të Drejtësisë, ndërsa qeveria tha i ka bërë të mundur barazimin e pagave të këtyre punonjësve me ata të policisë së shtetit. Gjithashtu parashikohet se 10% e buxhetit të vitit 2024 tashmë të miratuar do shkoj të kërritja e pagave për punojnësit e sistemit të burgjeve. Partitë e vogla të së djathtës, aleate me demokratët, propozuan një platformë për bashkimin e opozitës. Ideja e prezentuar nga Fatmir Mediu synon krijimin e një federate opozitare me qëllim unifikimin e qëndrimeve në parlament përballë mazhorancës. Sa i përket ngërçit të përfaqësimit në Komisionin e Reformës Zgjedhore, të Veçlit propozuan si zgjidhje votimin e anëtarëve të opozitës nga vetë deputetët e këtij grupimi, ndërsa kapërcimin e konfliktit politik në parlament nëpërmjet negociatorëve ndërkombëtar. Opozita duhet të organizohet në një federat për të unifikuar qëndrimet përballë mazhorancës në parlament. Me këtë synim, platforma e prezantuar nga partitë e vogla për tejkalimin e krizës në të cilën është futur opozita, parashikon bashkimin e qëndrimeve duke ftuar të gjithë spektrin opozitar që të bëhet pjesë e saj. Institucionalizimi i federatës opozitës, ku përfshihen të gjithë faktorët politik parlamentar dhe relevant opozitar, të cilët marrëdhënien e bashkëpunimit opozitar çmojnë si detyrim dhe jo marrëveshje që fuqizojnë qeverisjen dhe antikonstitutshmërinë në vend. Pjesë e platformës ishte edhe tejkalimi i krizës së përfaqësimit në Komisionin e Reformës, ku si zgjidhje u propozua vota mes deputetëve të opozitës. Deputetët zgjidhen me 2/3 e të gjithë deputetëve, zgjidhim dhe bashkëkryetarin. Nëse në dy raunde nuk zgjidhet bashkëkryetari me 2/3, atëherë zgjidhet me shumicën e thjeshtë.
për arsyen sepse bashkëkryetari do të jetë përfaqësuesi i opozitës dhe asnjë interesi të një partie apo të një individi. Dialogu me majorancën duket i vështirë dhe për ta mundësuar kërkohet ndihmë nga të huajt. Nevoja e dialogut pozit dhe opozit me prezencë të ndërkombëtarëve, bashkëpunimi me trupin diplomatik në Tiranë për zgjidhjet që ne ofrojmë, duke parashtruar qëndrimet tona edhe me shkrim për të evituar çdo lloj keq interpretimi. Në prezantimin e kësaj platforme nuk kishin të pranishëm as njerëzit e Bashës e as Berishës, të cilët numerikisht përfaqësojnë edhe peshën më të madhe opozitare në vend. Agron Duka kërkoi prej tyre të lënë Mënjani natet personale, pasi në të kundërt 2025 do të shënoj humbjen e radhës. Kështu që edhe Basha dhe Berisha, si ndjekës mirë televizionin, kanë dëgjuar propozimet tona. Kemi shpresë që duke shërbyer bashkimit, siç tha edhe zoti Mediu, ti thrasin arsyes, sepse opozita në këtë gjendje është përbër e ka shumë të vështirë të mundi këtë mega majorancë. Kështu që duhet patjetër secili nga ne të lëshoj pak në personalitetin e vet për të shërbyer asaj që themi të në të mirës përgjithshme të opozitës. Kjo platformë është firmosur edhe nga Vangjel Duli i PBDN-s edhe 5 parti të tjera jo parlamentare. Ftesa e aleatëve të vegjël për të bashkuar në një konfederatë opozitare u kthye në përplasjen e radhës mes Ali Berishës dhe Lulzim Bashës, ndonse në distancë. Edhe pse mirëpritën në parim propozimin e aleatëve, Basha dhe Berisha paraqitën kushtet e veta. Lulzim Basha kërkoi të njihej autorësia për propozimin e konfederatës të forcave opozitare, ide të cilën thotë se ka shprehur më herët se aleatët e tij. Bashkëpunimin me partitë më të vogla të së djathës e kushtozoi me mbështetjen për nismat e paraqitura prej tij në kuvend. Në kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike me datën 2 shtator, e kam bërë të qartë që Partia Demokratike ka jo thjesht vizionin, por dhe planin për një federatë të forcave të djathta dhe një bashkëpunim me të gjithë forcat opozitare. Para kusht për këtë është bashkëpunimi për disa nga projektet kryesore që Partia Demokratike tashmë ka sjellë në kuvendin e Shqipërisë. Ka disa pyetje kyç të cilave duhet ju përgjigjen në rastin e deputetëve me votë, jo me fjalë. Vettingu i politikanëve. Ndërsa kreori themelimit mori kohë, pa thënë as po e as jo, zgjodhi mënyrën se si të garantoj aleatët e hershëm. Doan është në natyrën time që i studioj dhe i marr me seriozitetin më të madh propozimet e aleatëve. Dhe unë do të studioj propozimin e tyre natyrisht. Unë aleanca të reja kryoj, po të vjetrat nuk i la. Nuk heq dorë për i tyru. Është natyra ime, këtë në gjutje në njerë, gjëjti një njëri që thotë. Më preu në fjalë Sali Berisha. Kur? Edhe Sali Berisha ka kushtëzimet e veta që lidhen pikërisht me emrin e Lulzim Bashës. Rivaliteti mes tyre vijon të jetë kriter përjashtimor për bashkimin e opozitës, ku të dy refuzojnë të bëjnë një hap pas. Ju a them fare hapur. Qëndrimet e Partisë Demokratike për çështjet e caktuara nuk kanë ndryshuar dhe nuk kam ndërmend ti kthehemi të kaluarës. Ju e dini që nuk ka dallim Basha balla balla Basha. Njëri i thën brava, tjetri i thën bega. Bego. Po ata në fakt në substancë janë një. Dhe nuk mund të ndodhë kur që kjo parti të shkrihet me ballat edhe me bravat. Komisioni Reformës Zgjedhore shënon një tjetër llogore politike mes tyre, pavarësisht propozimit të aleatëve për të zgjidhur me vot mes deputetëve anëtarët e pakicës në këtë komision. Komisioni i Reformës Zgjedhore ka bashkëkryetarin e Partisë Demokratike të zgjedhur prekohësh. Nuk ka Partia Demokratike, nuk bën llogari kungulleshkash si ata që bën llogari personale. Ky është një uzurpim që Edi Rama i bën postit të përfaqësuesit legjitim të opozitës, zotit Oerd Bylykbashi, dhe zgjedh përfaqësues të Lul Bravës, i cili më shumti përfaqëson Taulant Begojarisin. Një tjetër çështje që ndan Berishën dhe Bashën është aksioni opozitës në parlament, pasi të dy fajsojnë njëri tjetrin si bashkëpunëtorët e Edi Ramës. Kuvendi i Shqipërisë duhet mundsojë një opozitë vërtet,
dhe jo një teatr, si ajë që kemi 4 javë që shohim. Seancat parlamentare janë asgjësuar nga pazari i Edi Ramës me Sali Berishën. E bukur. Tani, kur merë përsi për të bërë rolën e qesharakut, nuk ketë ndalur. Nuk ketë ndalur. Kreu i Partisë Republikane Fatmir Mediu në një intervistë për Radio CNN ju përgjigj Gruzin Bashës, i cili vendosi kushte ndaj aleatëve për t'u bashkuar federatës opozitare. Mediu tha se në politikë duhet të ecet me ide dhe jo me kushte për të arritur qëllimet përfundimtare. Politika e opozitës nuk ka filluar në 2 shtator. Historinë time politike opozitare unë e kam filluar në vitit 1990-91. Shumë kohë përpara se Basha vinte te Partia Demokratike. Për më tepër, unë mendoj që ne duhet të shikojmë idenë, po ecë me kushtëzime, atëherë nuk ka marrëdhënie. Po ecë me kushtëzime, do vëmë kush është individi. Po ecë me idenë, do shikojmë si zgjidhim raportin, do thënë, politik të sotëm, dhe individet kontribuojnë rreth ideve. Pastaj shikoj, do thënë, që ore, tha kush e tha, po s'ka rëndësi, mund ta ketë ndë Basha. Unë e di që kjo është një çështje që ne kemi gati një vit që diskutojmë me zotin Dule, me zotin Shej, me zotin Duka e tjerë. Me gjithë atë e pas ka thënë Basha, unë se kam dëgjuar për vete, do thënë, shpresoj që herë tjetër, do thënë, uroj që herë tjetër, do thënë, të kemë më tepër vëmendje kur flasë zoti Basha. Pas pak në lajme, sankcionimi Serbisë është i domosdoshëm që Bajska të mos përsëritet. Kështu shpreh kryeministri Albin Kurti që kërkoi ndërkombëtarëve të dalin me konkluzionet e hetimeve pas se si 7-2 muaj kanë qenë të mjaftueshëm. Sipas tij, Serbia do një asociacion kundër Kosovës dhe jo për serbët që jetojnë atje. Rusia reagoi me kritika ndaj planeve të NATO-s për ndërtimin e një Schengeni ushtarak në Europë për të lejuar lëvizjen e lirë të trupave dhe armëve në rast të një konflikti. Do të ketë pasoja dhe përshkallëzon tensionet, ka përlemëruar zëvendësi Kremlinit. Rusia reagon me kritika ndaj planeve të NATO-s për ndërtimin e një Schengeni ushtarak për lëvizjen e lirë të forcave të armatosura dhe pajisjeve luftuese në Europë. Zëdhënësi Kremlinit, Dmitri Peskov, tha se një zhvillim i tillë përshkallëzon edhe më tej tensionet mes Moskës dhe Perëndimit, ndërsa paralajmëroi një reagim nëse propozimi do të bëhej realitet.
Kjo deklarat nuk është gjë tjetër veç se nxitje tensioneve në Europë dhe do të ketë pasoja. Deklarata të tilla nënkuptojnë se ata në Europë nuk duan të dëgjojnë shqetësimet tona. Ata flasin për sigurinë e tyre në dëm të sigurisë tonë. Dua të them dhe, një herë është NATO ajo që lëviz vazhdimisht infrastrukturën e saj ushtarake drejt kufirit tonë. Ne nuk po shkojmë drejt infrastrukturës së NATO-s. Dhe kjo nuk mund të mos shkaktoj shqetësim dhe nuk mund të mos çojë në masa hakmarse për të garantuar sigurinë tonë. Mëtej Zëdhënësi komentoj dhe deklaratën e presidentit të Serbis, Aleksandar Vučić, për zhvillimin e marrëdhënieve me NATO-n dhe organizimin e stërvitjeve ushtarake të përbashkëta me Aleancën e Atlantikut të Veriut. Ne e kuptojmë mjedisin në të cilin ndodhet Serbia. Natyrisht, mënyra më e mirë për të ndërtuar marrëdhënie është dialogu. Është shumë e vështirë për serbët, sepse ata janë nën presion të vazhdueshëm, nënvizoi Zëdhënësi Kremlinit. Zyrtari i Putinit shtoi mëtej se Rusia dhe Serbia vazhdojnë të mbajnë një raport dhe partneritet të veçantë. Deklaratat e Peskov vin pasi shefi i komandës së logjistikës së NATO-s, generali Aleksandr Solfrank, shprehu shqetësimet e tij për burokracitë e shumta dhe vonesën e lëvizjes së trupave dhe armëve në Europë në rast të shpërthimit të një konflikti me Rusinë. Aleanca Perëndimore po mbështet vazhdimisht Ukrainën në betejën e saj për liri, ndërsa Kievi pret që të bëhet një vend anëtar. Megjithatë, NATO ka theksuar shpesh se dëshiron të shmangë një luftë kundër Rusisë, duke marrë në konsiderat arsenalin e madh bërthamor të Moskës. Disa ditë më parë, presidenti Ukrainës Zelenski deklaroi se Rusia po tenton që të shkaktoj konflikte në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Gjithashtu pak ditë më parë edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se ish nën kryetari i listës serbe Radojçi që është duke u takuar me serbët lokal dhe ka rrezik që të përsëritet një tjetër 24 shtator në veri të Kosovës. Gjithashtu kreu i NATO-s Stoltenberg gjatë kësaj jave ka vizituar vendet e Ballkanit Perëndimor, ka qenë në Prishtinë, në Beograd dhe pashtu në Shkup, ku është takuar, ka patur një takim me krerët e vendeve të cilat janë antare të NATO-s, por që vinë nga Ballkani. Dhe le të themi e përbashkëta e të gjitha këtyre deklaratave është Rusia, rreziku i Rusisë në Ballkanin Perëndimor. Për të gjitha këto do të diskutojmë në këto momente në një bisedë me Neritan Seamini dhe Arjan Dyrmishi. Mirëserë në studio, faleminderit shumë për të diskutuar për këtë çështje që është, se sa është reale, e do ta shtjelloj, por që është aktuale gjithsesi. Seamini, sa i rrezikshëm është ndikimi i Rusisë në Ballkanin Perëndimor? Është vërtet që ndikimi rus dhe përgjithsisht ndikimi i fuqive lindore në Ballkan ka qenë shqetësim i vazhdueshëm për Evropën Perëndimore dhe Bashkuarat e Amerikës, dhe për vetë Aleancën e NATO-s. Po, fjala Ballkanit Perëndimor në këtë rast nuk tregon gjithçka, sepse për kë pjesë Ballkanit Perëndimor. Nëse flasim për Shqipërinë dhe Kosovën në çgjë, pastaj nëse flasim për Serbinë, deri diku Malin e Zi, ndoshta edhe Maqedoninë e Veriut është i çështë tjetër. Patjetër që ka marrëdhënie të afërta midis Serbisë edhe Rusisë, ka një afërsi shpirtërore, kulturore midis Rusisë edhe Serbisë, për shkak të fesë, për shkak të slavizmit, për shkak të gjuhës etj. Ndërsa, në rrasën e Shqipëri, situatës kërësisht tjetër. Për në qofë se pyrëtja është si është situata në lidhje me Shqipërin për ndikimin në Rusë, mund pra, është e ndryshme për shtetet të ndryshme të Balkanit. Nuk është njësoj si që është në Kosovë, në Republikën Maqedonisë e Veriut, në Bosnjë e Hercegovinë, apo edhe në kuptimin, Balkanin në kuptimin kulturor, në kuptimin historik, në kuptimin politik, po duash në kuptimin ekonomik dhe tregtar, nuk është shumë homogjen. Pra kemi fetë ndryshme, kemi kultura të ndryshme, kemi origjina etnike të ndryshme, kemi histori të shkuara të ndryshme deri diku dhe këto kanë krijuar plus pasaj është dhe historia e komunizmit ku Shqipëria ka qenë izoluar, pothuajse nga gjithë bota dhe pa diskutim ka qenë izoluar dhe nga vetë Ballkani. Okej, mirë, do të diskutojmë se si është rreziku i saj në çdo vend të Ballkanit, por një mendim të parë le të themi të përgjithshëm, Dyrmishi. Nëse shohim nga këndvështrimi i interesit rus për rajonin, shkalla e interesit, shkalla e ndikimit të tyre varet nga faktor që përmendi Neritani, domethënë mund të jetë më lehtë realizimi i ndikimit në vende të caktuara ose më vështirë, por duhet pasur parasysh se fakti që në funksion të shkallës së vështirësisë së ndikimit, Rusia gjithmonë edhe ka përgatitur ose ka dislokuar mjete të ndryshme. Pra, në vende të tilla si Shqipëria ku influencën e ka më të vogël në popullsi,
më shpërpjekur si që kemi parë që të penetroj përmes formave të tjera duke u përpjekur që të bëj partneritete në fushën e biznesit, jo që me qëllim shpesher për të fituar, po ndoshta edhe për të penguar aspektet saktuara strategjike, si që mund marim për shembull një lloj disfunksionalizimi që mund të ketë pasur në industrinë e hidrokarbureve në Shqipëri në moment saktuar për para se të fillonte lufta në Ukrainë, që ka ardhur përmes ndikimit të kompanive për të përpunimit naftës ruse, cilat përmes kompanive austriake janë paraqitur këtu. Pra, do të thotë që ndikimi i tyre realizohet në forma ndryshme në funksion të vendeve cilat ato kanë. Por interesi ngelet për të gjithë rajonin, pavarësisht se cilit afrimitetit ose se cilit vend. Në Kosovë, Malin e Zi dhe në Bosnjë-Hercegovinë, ky ndikim rus, sa i rrezikshëm është? Unë kam të vështirë që ta gjykoj se sa i rrezikshëm është, por ne mund të shikojmë disa fakte. Ka një bashkëpunim të ngushtë midis Serbisë dhe Rusisë. Ka bashkëpunim në fushën ushtarake. Serbia ble armë nga Rusia. Ka mëtej në fushën e sigurisë, shërbimet sekrete ruse dhe serbe bashkëpunojnë. Funksionarët e sigurisë kombëtare serbe dhe ruse bashkëpunojnë dhe kohën, pra kanë marrëdhënie të ngushta bashkëpunimesh me mirë, pra komplet pjesa e mbrojtjes dhe sigurisë ka një bashkëpunim të ngushtë. Nga ana tjetër, ka marrëdhënie, ka një simpati të madhe në publikun serb, pra po të shikosh jo vetëm pritja që i bëhet Putinit dhe zyrtarëve rusë në Serbi, por edhe sa herë që ka konflikt në konfliktet ku është e përfshirë Serbia, serbët përgjithsisht janë përgjithsisht serbë, sa nuk thua është të gjithë serbët, por përgjithsisht një pjesë e madhe e tyre, më shumë ndoshta se në çdo vend tjetër lindor jashtë Rusisë, janë pro-Rusisë. Kanë bashkëpunim të ngushtë, kanë bashkëpunim të ngushtë ekonomik. Vllai i madh i Serbisë është Rusia. Presidenti Vučić ka luajtur, është një politikan i cili është shumë dinak. Ai luan me të dyja palët. Pra në një farë mënyrë Serbia vazhdon traditën e jugoslavizmit midis dy kampeve, atë Jugoslavia nuk e përkiste dhe mundohet të luajë dyja palët duke parë interesin, pra duke parë interesin e madh që ka bota për Ballkanin, për të ndikuar Ballkanin. Prezidenti Vučić është ka luajtur me të dyja. Pra e ka plotësuar edhe aspiratën serbe për të pasur marrëdhënie ngushta me Rusinë, duke qenë pro-Rusisë, duke pro-Rusisë, duke bashkëpunuar me të në fushën e mbrojtjes për të bërë, por nga ana tjetër ka shfrytzuar edhe marrëdhënien me Evropën Perëndimore, investimet perëndimore etj. Etj. Kështu që Serbia është rasti veçantë. Në Maltëzi aty prapë ke dy grupe të mëdha, sidomos politike. Njëri grup që është qartazi anti ose nuk është pro rus dhe është pro NATO-s dhe një grup tjetër i cili është pro NATO-s, madje aty ka pasur edhe tentativë për grushteti të mbështetur, të paktën indirekt ka qenë mbështetur nga Rusia. Maqedonia e Veriut është më pak, se Maqedonia e Veriut ka probleme me Serbinë, ka probleme me Bullgarinë, është më të kurur dhe është më vetëdijshme që duhet të mbrohet. Kështu që këto janë tre vendet që kanë një popullsi slave. Bosnia pastaj? Bosnia pastaj është histori komplet tjetër, sepse Bosnia si entitet aty përplasen të gjitha, strategjitë e mëdha ndërkombëtare, aty ka konflikte të mëdha etnike, të brendshme etnike, ka konflikte të mëdha të brendshme fetare, kanë konflikte të mëdha nga lufta dhe këto mund shfrytëzohen nga çdo kush. Pra këto lloj dhe pikërisht sa po e shfrytëzon Rusia këtë ndarje. Unë nuk kam ndonjë informacion, nuk kam ndonjë informacion të rëndësishëm, por ama Dodik, që është një dhëjsi i Republikës Srpske, një entitet i madh përbërës, është haftazi pro-rus, është haftazi pro-serb, kështu që gjithë kjo politikë prej tij dhe gjithë mbështetjet e tij orientojnë një politikë kryesisht pro-ruse deri në ekstrem, sa janë haftazi kundër NATO-s, haftazi kundër perëndimit dhe po. Pastaj, se sa ka depërtuar Rusia, kjo është diçka që ne themi që ka ndikim, por ne kemi të vështirë që ta japim me indikator të matshëm. Tani, sa real mund të jetë paralajmërimi që ka bërë Zelenski, dymishi, pra që Rusia po tenton të shkaktoj konflikte reale në Ballkanin Perëndimor? Po, unë mendoj që është reale, faktikisht ai u shpreh që informacionin ata e kanë nga shërbimet sekrete ukraine, se cilat duhet thënë që kanë një shkallë të mirë, një ofje përsa i përket analizës dhe qëllimeve politike të Rusisë. Është evidente që një nga format për të lehtësuar peshën e rezistencës ukrainase në ndaj Rusisë, e cila varet shumë nga ndihma perëndimore, është evidente që Rusisë intereson pra një devijim i kësaj ndihme duke hapur një
front tjetër, një konflikt tjetër për të trequr vëmendjen qoftë politike, qoftë materiale. Sepse kur më the shërbimet sekrete, nëse kanë këtë informacion shërbimet sekrete ukrainase, nuk e kanë ato amerikane apo britanike, pse duhet ta bëj presidenti Ukrainas një deklaratë të tillë? Shërbimet edhe ndërveprojnë me njëra tjetrën dhe nuk është e thënë që shërbimet më të mëdha gjithmonë kanë informacionin e parë. Mund ta marrë edhe një shërbim i vogël, pastaj çështja është mënyra se si këto informacione shkëmbehen dhe përpunohen dhe bëhen pjesë e informacioneve tjera për të krijuar një pamje më të plotë. Në base mundet që dhe shërbimet apo qeverit perëndimore ta dinë këtë gjë, por nuk duan të artikulojnë për të mos ngjallur alarmizëm. Megjithatë, vizita e sekretarit përgjithshëm të NATO-s në rajon ditët që kaluan, në informimin e shpreh pikërisht një shqetësim të real të kësaj mundësie, pra të këtij opsioni. Edhe pse nuk ka diçka të drejtë për drejtë, ka thënë Stoltenberg. Po, pra, që kur flitet për rrezikun rus, akord, kjo është diçka që thuhet prej vitesh apo prej kohësh, por diçka konkrete? Jo, këtu nuk bëhet fjalë për sulme ushtarake konvencionale, avion të cilët do parashutojnë anije të cilat do hyjnë nga deti, trupa të cilat do hyjnë. Modeli i konflikteve që Rusia vitet e fundit ka përdorur dhe këtë kemi parë në Afrikë, e kemi parë në vende të tjera përmes formave hibride duke krijuar destabilitet qoftë politik, qoftë ekonomik në vend, duke krijuar çarje të caktuara sociale, të cilat pastaj krijojnë kushtet dhe mundësinë për të ndërhyrë në forma të tjera që e lejojnë pastaj Rusinë sipas një plani caktuar, sepse nuk është se ato operojnë pa plan. Duhet të thënë që Rusia ka një eksperiencë, ka koha e luftës së ftohtë shumë të madhe për sa i përket aftësive që ajo ka për të arritur qëllime politike, qoftë me mënyra operacionale, qoftë me mënyra alternative të tjera. Mm-hmm. Ne nuk mund të përmendë frika në rajon është që grupet caktuara politike, për shkak se ekstremizmi është rritur politik, për shkak se politikanët e kanë përdorur në mënyrë sistematike nacionalizmin, e kanë përdorur edhe retorikën e dyfisht tek publik, ke një publik në Ballkan i cili akoma nuk i ka të kaluar si thua traumat dhe plagët e luftës së shpërbërjes së Jugosllavisë, pra është e lehtë që të krijosh fraktura dhe konflikte të tilla si ai që pam pastaj në kufirin me Kosovën përmes banorëve. Si tua lexuar mesazhet që ka përcjell Stoltenberg nga Shkupi? Pra, u treguaj kujdesshëm apo dha një mesazh të qartë? U treguaj kujdesshëm nga njëra anë, unë nuk e dim çfarë informacione ka ai, këto janë informacione konvencionale, por nuk është se në vende si Shqipëria apo Kosova ka një rrezik të madh të depërtimit të Rusisë. Unë për shembull mund të marr rastin e Shqipërisë. Marrëdhëniet ekonomike midis Shqipërisë dhe Rusisë janë pothuajse zero. Rusia nuk ka investime në Shqipëri, nuk ka ndihmë ekonomike mes të dyja vendeve, nuk ka investime shqiptare atje. Me përjashtim të importit që ne bëjmë naftës, shpeshherë indirekt, jo direkt nga Rusia, po indirekt, nuk kemi edhe marrëdhënie tregtare të forta me Rusinë. Nga ana tjetër, marrëdhëniet tregtare me Rusinë janë zero, marrëdhëniet politike janë pothuajse zero. Në publikun e gjerë, Ariani mund të flasë më mirë sepse ka sondazhe, në publikun e gjerë nuk ka ndonjë afërsi shpirtërore, kulturore me Rusinë. Politika shqiptare nuk asnjëherë nuk ka qenë përçar për sa i përket qëndrimit ndaj Rusisë. Kështu që në rastin e Shqipërisë, ajo që ka deklaruar sekretari i përgjithshëm NATO-s është e vërtetë. Nuk ka rrezik rus në Shqipëri. Pra ai sa ne mund të themi, në krahasim me vendet e tjera. Por nuk shoh këtë rrezik rus në Kosovë në kuptimin e politikës kosovare, pasaj veriu Kosovës indikuar nga Serbia çështë tjetër dhe gjithmonë rreziku është Serbia si një port kryesor i depërtimit të ndikimit të rus në Ballkan. Stoltenberg, si do të vënë puna, e ka dashur që të jetë më optimist. E ka dashur edhe që të thotë që ne jemi bashkarisht. Sepse një deklaratë ku ka rrezik rus, indirekt është akuzë për vende si Serbia, sepse ky rrezik rus mundësohet apo kanalizohet përmes Serbisë. Kështu që aty është edhe një pjesë është e vërtetë që në vende si Shqipëria, Kosova nuk ka rrezik, madje sot mund të themi edhe në Maqedoni nuk ka rrezik dhe ndikim të qartë të rus, por nga tjetër është diplomatike që në rastin e Serbisë ku çështja është pak më delikate, më shumë është një deklaratë për ta mbajtur në le të themi në hapësirën perëndimore të tregojë afërsinë ndaj Serbisë. Më mirë se sa tash injestrojnë, tash injestrojnë sinjalat të... Nëritan edhe për të mbajtur vigjilencën lartë. Po pa tjetër, le të themi për ta shkëputur deri diku, për të maksimalizuar më shumë ndikimin europian, pra bëhen në këtë mënyrë, janë dhe deklarata
që përhapen në një mënyrë të tillë për të patur një qëllim të tillë? Janë diplomat, ka shumë nuanca në deklaratat e tyre. Unë mendoj që më shumë se ata nuk janë naiv të mendojnë që me disa fjalë të mira mundet që Vučićit ta riorientojë, sepse e njohin shumë mirë edhe dinakrinë e tij politike, por edhe aftësinë e tij politike për të përfituar nga të gjithë në interes të Serbisë, apo sot aty koncepti serb që ai ka, aty vizioni që ai ka për Serbinë. Kështu që më shumë i shikoj si deklarata për ta marrë me të mirë, për të thënë që jemi bashkë, nuk konsideroj sigurisht pjesë e armikut, ti je joni dhe ne të gjithë bashkë flasim për një të jashtëm që është Rusia. Kështu që më tepër diplomaci se sa më tepër bëhet Vučić po zgjat shumë dhe. Po mos ishte Kosova. Ishte një përkëdhelje që do të bënte sy askujt. Domethënë viktima e kësaj përkëdhelje ose asaj që quhet përpjekja për ta paqëtuar Vučićin, për ta marrë me të mirë, siç themin në gjuhën popullore, për ta marrë me të mirë, nuk do vihej shreh, po mos ishte që viktima e kësaj është Kosova, sepse është bërë presion ndaj Kosovës për të bërë lëshime në negociatat Kosovë-Serbi për të bërë lëshime Serbisë. Dhe në këtë mënyrë është fatkeqësi për interesat e kombit shqiptar që paqëtimi vazhdon, ka qenë, vazhdon, ngjarjet në veri të Kosovës të ndryshuan pak balancën, sidoqoftë, se ishte më e ashpër paqëtimi i Serbisë dhe agresiviteti ndaj Kosovës për hir të paqëtimit të Serbisë. Por për sa i përket jashtë Kosove, ky pajtim nuk ka asnjë lloj ndikimi ke vendet e tjera. Nuk është se po i Shqipërisë po i mohohet diçka, po Maqedonisë po i mohohet diçka, po Malit zi. Diçka ka lidhje me Kosovën. Ne na intereson. Ne e shohim Serbinë sepse kemi Kosovën, është Kosova në mes. Tani do flasim pak për sondazhin e përmendi dhe se Amini, siguria bashkëpunuese dhe si e shohin shqiptarët, të cilat janë çfarë mendojnë shqiptarët për vendet miqësore apo dhe jo miqësore për Shqipërinë. Në fakt janë shtruar disa pyetje. Arjan, unë do datë që me qënë se janë disa dhe ndoshta nuk kemi kohë që t'i analizojmë të gjitha, por në vijat përgjithshme, si e shohin shqiptarët mendimi tyre për NATO-n, për OSOBE-n dhe për bashkimin Europian, dhe cili është vendi që shqiptarët mendojnë se ne duhet kemi gjithmonë marrëdhënie miqësore? Në përgjithësi ka një prirje pozitive ndaj qytetarëve shqiptarë ndaj NATO, se shofin si faktorin kryesor për sa i përket sigurisë. Sigurisht që edhe OSBE-a shifet se faktori i rëndësishëm i sigurisë, BE-a pak më pak në kuptimin për arsye sepse më shumë perceptohet si aktor ekonomik. Pra në këtë aspekt ndryshe nga vendet e tjera të rajonit, po themi Malizi që deri diku ka shifra më të ulta të opinionit publik në favor të apo dhe Serbia më shumë akoma, ku NATO-ja mbi 60% e qytetarëve shohin si armiqësore. Shqipëria pra ka qytetarë shqiptar i shikojnë institucionet ndërkombëtare të sigurisë me pozitivitet. Ne këto i masim edhe për të parë ndryshime nga koha në kohë, domethënë por me qenë se je marr me diçka të tillë, ka një ndryshim në perceptimin e shqiptarëve se si shohin këto? Jo, nuk ka. Domethënë ka një qëndrueshmëri të se janë aq larta, janë aq shumë në majsa. Po, janë ndryshime, ndërsa ndryshime për shembull ka për vende të caktuara, për sa i përket ndryshimeve. Për shembull ne kemi bërë në re një ndryshim në raport me Rusinë, me Iranin, me Kinën. Vitet e fundit për shumë pak më herë që ka ndryshuar, ka qenë diçka miqësore dhe tani është bërë më pak. Por megjithatë për shumë Kina vazhdon akoma të konsiderohet si një vend miqësor nga Shqipëria edhe pse ka mbetur ndoshta për marrëdhëniet e para viteve 90. Ka freza të tjerë që po kështu dhe Irani deri përpara incidenteve të vitit të kaluar. Në fundit biles në një matje që kemi bërë në vitin 2021 përsa i përket edhe vendeve tjera evropiane, dilte qytetarët shqiptarë shikonin edhe Hollandën që ishte një vend armiqësor për arsye të retorikës që ishte krijuar në publik që na pengon për integrimin, pra se një përgjigje në vizave, ka qenë periudha dhe kjo tregon edhe një lloj emocionaliteti që faktikisht qytetarët kanë në raport me. Dhe sigurisht në vend parë janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës me 70.1% prioriteti kryesor. Po, ne kemi pyetur me këtë do donit ju që vendi të kishte prioritet në marrëdhëniet e tij dhe sigurisht që Shtetet e Bashkuara ngelen si vend për marrëdhëniet bilaterale mbështetja më e lartë nga qytetarët shqiptarë. Në Ritan Majsa i ke parë, çfarë tregojnë këto sondazhe? Dhe perceptimi i shqiptarëve kundrejt tyre? Që Shqipëria ka një orientim perëndimor.
shqiptarët janë pro institucioneve perëndimore, pro institucioneve euroatlantike, pro Bashkinë Evropian, pro Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe kjo është diçka që është e dukshme. Shqiptarët janë një nga kombet më pro-amerikane në botë. Amerika është i ndan vendet e ndryshme, sepse Amerika duke qenë shumë aktive në politikën ndërkombëtare, është e pranishme dhe për atë gjithmonë ka ndjenja, pra nuk i lë askënd indiferent. Dhe Shqipëria është një nga pak vendet në botë ku mbështetja për Shqiptarët është pothuajse unanime. Mbi 90%. Pak vende janë. Është Izraeli, i cili Amerikën e ka edhe garancinë ekzistencës së vet si kom, pa Amerikën Izraeli do ishte nën sunë dhe do mund të rrezikonte që të shfarose. Kështu që Amerika shkërqen, ne jemi pro-perëndimor. Tani kjo është dëshirë shpirtërore. Se pasaj po të shohim sjelljen, sepse çfarë është perëndimi? Perëndimi janë vlerat shoqërore, vlerat morale, vlerat demokratike, vlerat e tjera, të cilat janë standarde të një shoqërie. Po të shikosh sa mbrapa jemi në lidhje me demokracinë, sa mbrapa jemi në lidhje me çështjet e ndeshmërisë, të korrupsionit e tjera, ne kemi diferencë shumë madhe, jemi më afër lindjes sa perëndimit, por në dëshirën tonë, atë që quhet me një fjalë të huaj vokacion, që themi një prirje shpirtërore dhe mendore, ne jemi kryesisht për perëndimor. Ka një tezë që kjo lloj prirje është më shumë nga fakti se ne gjithmonë jemi më të fortin, më të shkëlqyshmin, më të bukurën, më shumë se sa është një ndarje vlerash të mirë fitta. Nëse do ishte çështja e Kosovës, si do ishin marrëdhëniet e Shqipërisë me Rusinë? Po mendoj që çështja e Kosovës është një çështje shumë e rëndësishme, sepse Rusia, ne si shqiptarë, unë flas personalisht, një pjesë të qëndrimi ndaj Rusisë ndikohet nga Serbia. Duke qenë se Rusia është haptazi pro serbisë. Është kjo lidhje, po, sikur nuk njehet deri atje. Pra, dua të di marrëdhënie. Do ishte më pozitive. Do ishte më pozitive. Shikoj. Ka një paradoks shumë të madh që të ka të bëjë me politikën e sot me Rusë dhe ka të bëjë me problemet e mëdha që kombi rus kalon her pas here. Në fund të ditës kombi rus ka prodhuar letërsi, kulturë, ka figura të jashtëzakonshme. Për shembull Dostojevski, Tolstoi apo Tchaikovsky apo Shostakovici apo Pushkini etj. Etj. Janë brezi prindërve tan janë ne i kemi lexuar dhe i rritur dhe brezat e tyre janë rritur me këtë lloj gjëje. Dhe është fatkeqësi që kjo lloj dashurie dhe ky lloj vlerësimi për figura të historisë botërore, figura që kanë ndikuar kulturën, artin, historinë botërore, është fatkeqësi që ne nuk i shijojmë dot lirish këto gjëra, për shkak të politikave shoviniste, për shkak të politikave agresive, për shkak të qëndrimeve thellësisht antiperëndimore të politikës sot me. Është shkëlqyer dhe fakti që nemi pro-amerikan duke patur parasysh marrëdhëniet Rusi-Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, un kam përshtypjen se ne jemi edhe më anti-rusë sa janë vetë amerikanët në farë mënyrë, sepse çka ajo që ne jemi më të madhin dhe bëjmë dhe armik atë që është armiku më të madhit mund të jetë një shpjegim këtë gjë, sepse në fund ditës po të përjashtosh çështën e Kosovës, ç'është e rëndësishme për Shqipërinë, po ç'është e rëndësishme për Shqipërinë është dhe Greqia, ne do të ishim po kaq më sonte Greqisë kur vjen puna te Kosova. Po mos që puna e Kosovës nuk do gjeja shumë këtë ashpërsi të qendrimit ndaj Rusisë. Së thash, ka breza të tërë, të cilët shkollimin e tyre, njohjen e tyre me botën e kanë patur në Rusi. Ndërkohë që kultura ose kontributi që ka dhënë Rusia në kulturë, në art dhe në gjithçka. Gjuha ruse ka qenë shumë e përhapur. Pikërisht. Kështu që patjetër që Kosova është faktor shumë rëndësishëm. Në farë mënyrë ne duke shprehur pak kënaqësinë ose duke shprehur ndjenjën miqësore ndaj Rusisë, në farë mënyrë jemi duke shprehur ndjenja vetëmbrojtëse për kombin ton, duke konsideruar Rusinë si rrezik për aspiratën tonë kombëtare. Qoftë aspirata kombëtare e të drejtave të shqiptarëve, po qoftë aspirata kombëtare e një Shqipërie të bashkuar, një Shqipërie si kombë. Dëmishi, cili është këndvështrimi juaj për sa i përket kësaj marrëdhënie? Shqipëri, Rusi, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, çështja e Kosovës në mes. Do të parë në komplekse se ne për shkak kur bëjmë këto matet i kemi të bëjmë disa pyetje të cilat të marra së bashku të japin një përgjigje. Tani Rusia është prioriteti dytë kryesor me 0.8%. Ne kemi bërë një pyetje për shkakun që a mundet që Shqipëria të mbrojë sovranitetin e sigurinë e saj pa ndihmën e aleatëve. Dhe 88% thonë jo. Që kjo vetvetiu shpjegon edhe arsyeën pse ka një lloj afrimiteti, sepse Shtetet Bashkuara shifen si garanci sigurie për vendin. Pra, ekzistojnë disa rrethana të cilat ndërkohë për shkakun mbas Shtetet Bashkuara shikohet se qytetarët shqiptar shikojnë Gjermaninë si vendin e dytë i cili edhe Turqia pastaj vendin e tretë për t'u dhënë një panoramë të qartë. Megjithatë është interesante po të shohësh që unë mendoj edhe kjo lidhet me çështje sigurisë që
Nëse kur ne i pyesim se cili nga vendet, pra cili vend qytetarët mendojnë se është më miqësor, kur vjen puna për këtë pyetje thonë që Turqia është ai që ofron, pra 16% e qytetarëve do donin që Turqia të ishte të kishte Shqipëria të kishte prioritet Turqin, ndërsa kur ne i pyesim se cili është vendi që i ofron Shqipërisë më shumë bushtetit, thonë mbi 37%, 38% thonë që Turqia është, pra në këtë rast Turqia është në vendin e gati-gati në të njëjtin nivel me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra, ato që ne do donim të jepnim prioritet janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa ajo që na pra, ata që jemi aktualisht, kjo është dëshirë, kurse tjetra me cila ofron aktualisht Shqipërisë marrëdhënie, mira është Turqia. Ata që do duhet të donim janë këta, ata që na duan praktikisht. Turqia gjithsesi. Ka Turqia në një farë mënyrë, sepse një pjesë e qytetarëve gjykojnë Turqinë për shkak lehtësirave që Turqia ka ofruar. Turqia ka qenë vendi i parë ku shqiptarët mund të tonin pa viza. Dhe kontaktet për shkak të kësaj kanë qenë shumë më të mëdha se me çdo vend tjetër perëndimor. E dyta është që një pjesë e madhe e tregtisë shqiptare ka nisur me Turqinë në fillimin e vitit 90, ne jemi rritur me çokoladat turke, ëmbëlsira turke, cigaret e tjera. Pra, ka pasur këtë lehtësi që Turqia na afroi. Në farë mënyrë kanë të drejtë kur thonë kush është vendi që na ka ofruar më shumë, ka qenë Turqia. Ka qenë një moment kur ne kemi pasur një konflikt midis Greqisë edhe Shqipërisë për shkak të çështjes së minoritarëve që u burgosën diku nga viti 94-95 mos gaboj, dhe Greqia u bë shumë agresiv ndaj Shqipërisë, ka qenë atëherë kryeministri Tansu Çiller, i cili ka thënë që nëse Greqia prek suverenitetin shqiptar, ne do jemi në luftë me Greqinë, e cila atëherë u vlerësua shumë në kushtet kur ne kishim fituar lirinë, por ne ishim akoma me vizat, merr një vizë për rendimin e rezakon. Pra ishim akoma të izoluar, kishim dalë nga izolimi politik, por ekziston, po kishim izolimin konkret, izolimin praktik, kështu që Turqia realisht na ka ofruar. Pastaj ku vjen puna tek turizmi shqiptar, Turqia ofron turizmin e lirë dhe masa më e madhe shqiptarëve që ka bërë turizëm jashtë Shqipërisë ka bërë atë në Turqi. Ndoshta Greqi vitet e fundit. Pra, në një farë mënyrë, lidhja jo me Turqinë ka qenë lidhje konkrete, përfitimesh konkrete, tregtare, lëvizje, targetimi, gjitha gjërat, kështu që unë gjej me vend që një pjesë 1% e kaq e madhe e shqiptarëve thonë që Turqia na afron më shumë se shumë vende të tjera. Po janë çdo ka për shkuar. Ne këto janë matë sasiore që pastaj kërkohet vëmendje dhe studim i thelluar për të kuptuar shkaqet, shpeshherë ato janë të variantëve të arsyeve ndryshme, për shembull, një tjetër arsye mund të shifet edhe shëndetësia, pra, duke qenë se shumë qytetarë shqiptar kanë shkuar në Turqi dhe i kanë përdorur ato, apo edhe me rastin e Covidit, me qenë se Turqia u gjend në vendi parë që i ofroi Shqipërisë disa vaksina për të konsiderojmë si në Shqipëri, e konsiderojmë si turmetin ndihmë turke. Ka një lloj afërsie, ndihesh si në shtëpilet, në shtëpinë e dytë. Dhe si thua, kjo është edhe një nga të dhënat që kur vjen puna për marrëdhëniet me vendet, si thua, bën diferencë të madhe për sa i përket vendeve tjera. Mirë, Nerita Se Amini, Arjan Dyrmish, unë ju falenderoj shumë që bëm këtë bisedë së bashku për ndikimin rus në vendet e Ballkanit Perëndimor, por edhe për çështjen tjetër e cila kishte të bënte me sigurinë bashkëpunuese. Në vazhdim ju ftoj të ndiqni. Ndaj nga jeta aktori i madh i humorit Zev Deda, artisti është shuar në moshën 73 vjeçare nga një sëmundje rëndë, por buzëqeshja e tij për të çdo analize që i bënte shoqërisë shqiptare do të mbetet e paharruar.
Ndaj nga jeta artisti Zef Deda, aktori u shuan në qytetin e tij të lindjes në Shkodër, pritet që ceremonia e përcjelljes për në banesën e fundit të bëhet të shtunën, kur edhe do të mbajnë homazhet në teatrin Migjeni, në teatrin ku ai dha 40 vite kontributin e tij. Një ndër komedianët më të mirë të Shqipërisë, Zef Deda, është ndar nga jeta. Artisti i shuar në moshën 73 vjeçare nga një sëmundje e rëndë, por mbusjeshja e tij për te i çdo analize që i bën të shoqërisë shqiptare do të mbetet e paharruar. Për tuaj se 4 dekada ju përkushtua skenës teatrale në qytetin e tij të lindjes, në Shkodër, e ndonë se u shkollua në Politeknikumin e Ndërtimit në Tiranë. Lidhja me skenën, me televizionin dhe publikun e Shqipërisë ishte aq e fortë sa asnjë nga ngjarjet që shënjuan jetën e këtij artisti nuk do të ndikonte në këtë marrëdhënie. Artisti që rrallë tregonte se gjatë diktaturës kishte vuajtur jo vetëm presionet, por edhe deri shtrimi në spitalet e tmerrshme të kohës së torturave. Komediani që rrallë tregoi se shkoi në emigrim për një jetë më të mirë, u rikthente gjithnjë me buzëqeshje tek publiku i tij. I njohur për rolet e tij kryesisht si Kunati Shoku Xhemal apo për plastikën e jashtëzakonshme të një aktori shqiptar që mund të imitonte magjinë e Charlie Chaplin. Unë kam thënë vazhdimisht të këtë Gjemali do të jetë një ditë njëtë. Ti the? Motër mi shërve. Zef Deda mbetet në memorien e shqiptarve, si një ndër artistët e rallë të skenës, që la një pasurit madhe, po aq sa edhe shpirtin artistik, që përsolli tek dy djemt, Julin dhe Marion, të dy artistë të njohur në vend. 40 vite në teatr dhe më shumë se 20 vite të tjera në botën e spektaklit, do të bëjmë portretin e Zef Dedës, atë të artistit të pa kompromis, që na dhuroj shumë buzëqeshje. Dhe unë do të kem tani në lidhje të drejtë për drejtë për të zhvilluar një bisedë zonjën Rita Gjeka, aktore por dhe drejtoresh e teatrit Migjeni në Shkodër. Zonja Gjeka, përshëndetje, faleminderit shumë që jeni në A2 CNN. Unë do doja t'ju shpreha angushëllimet sepse Zef Deda ishte pjesë, sigurisht pjesë e familjes së dytë që ishte teatri Migjeni, familja profesionale që ju mblidhte dhe që prej shumë vitesh ju ishit pjesë e saj. Faleminderit. Kush dhe pyetja e radhës? Po. Ndjes. Në mes të shtëpisë së tij dhe teatrit, po i orë të gjata i kalimit. Ma shumë se në shtëpi. Po. Zonja Gjeka, për ju, fillimisht një përjetim personal. Kush ishte Zef Deda? Zef Deda ishte personal i tillë që onaj se nuk mund me kanë dy. Nuk pa se se. Dhe më thanë, është i pa imitueshëm. Ai që ka imituar gjithë këmë, është absolutisht i pa imitueshëm. Zef Deda nuk është një artist, shumë dimensional si që njëtë gjithë Shqipnia, por për mu Zef Deda është një fenomen, është një gjeni i artit të komedis, është një person që jo thjesht të mungoj se ne i në mësubet fjallën të mungoj se i një anë i kjetëri moza vanë vejtën pa diskutime dhe pëse moza e tjerë të me rejtë. Por mu më në pa të përshënë si kur Zeti ka jetu 173 vjetë, jo, vetëm 73 vjetë të tia që në pas janë kretat, prej qka kalanë. E kam fjallin, në më thamë, vepra e ti është shumë më e madhe se mosha e ti. Dhe pikërisht në aspektin artistik, qëfar ka humbur sot Shqipëria, arti shqiptar? Ka humbur një humorist, ka humbur një person të këmote, bate parodi, ironizote, iritote, një i bab të përkushtum, një gjysht të jashtë zakonqëm, një bashkëshart dhe një mikë. Tana këta e kanë emrin Zef Deda. Ku ka qenë hera e fundit që keni folur me të, nëse do doni të na e zbuloni? Praktikisht ai ka shumë kohë që nuk është mirë. Dhe unë kam pasur gjendjen time, mos më shku me taku, sepse unë në nevojën, mu ma shduke drejt, edhe nga që jam pak sa
në këtë periudhë në fundit jetës time kam pas disa vdekje që mua nuk më kanë forcu, për kundra që më kanë dëmsu. E unë kam dashtë me erujt zefin ashtë që kam njofton. Dhe unë nuk kam shku me. Më kanë thanë të kolektemi, për tonë materi, të gjithë kanë shku, a i kishtë e qepë. Por në vendën të eme, unë një nevojët me erujt zefdiden si perri. E jeshtë dhe konshme e jona, dhe jo vetëm e jona, ashtë e gjithë shqipnin, faktikisht. Zevdeda ka patur një kontribut prej gati 40 vitesh në artin, 50 akoma më shumë, 50 vitesh në teatrin Migjeni, por sigurisht që kjo nuk mbetet vetëm aty, kjo është në tërsi në artin shqiptar. Si pas jur, cilat janë rolet le temi që kanë shënjuar më shumë dhe që kanë qenë më shumë të dashura për vetë të ndjerin Zevdeda, por edhe për ju? Zevdeda është një person i cili ka role sa të pa numrume. Asë një arkivist nuk mundet me anumrua ti role. Se të mendojmë që ka përru 50 vjetë dhe ka pas premjera një ose dy për gjithë vjetë dhe ka pas 5 ose 7 role. Ajtë numre i shumë zë i dalit, nuk e njësa. Shumë rëndësishme është një njofi me Gjemali, me Shohu Qashë, Gjeman Këzunari, që dhe ose si. Okej, është një punë shumë e mire tia. Zefi, kam shumë punë shumë të jeshtë zakonë. Pa shumë, jeshtë zakonë shumë punë. Ka që pikërish Shoku Gjemal që e ngriti në pjedestalin e artistëve të mëdhenjë të komedis, apo? Ja, ja. Apo ka patur edhe para kësaj? Ja, detyrimisht, e ka me cëpse ashtë, pa tjetër, ashtë një tekst shumë i mirë, Shoku Gjemal, dhe pra ne ka me në pjedestalin e kulturës tonë. Por nuk është të thjeshtë të Shoku Gjemal. Shoku Gjemal ka kënë teksti maj mirë i shkru për i Paulin Selimit, i cili për hirë të vërtetë du të thanë është në shkrimtarët matë mirë të humori që ne kemi. Edhe është humje madhe, edhe i kja e ti ka kënë humje vërtetë shumë madhe. Mirë, Zefi ka bërë kaqë shumë sa që mu më vjenë keqë, se më duke që kur i ndajë të mu. Po, a genialiteti maksimaliti ka kënë Charlie Chaplinin. Po, pa dëshim. Kja rritë me këtu ashtë Charlie Chaplinin për te. A i nga baba me jetu një, Charlie Chaplinin like. E kjo është shumë e rëndësishme për te. Ndër të vetëmi që ka sjellë Charlie Chaplin në Shqipëri? Po, i vetëmi që ka sjellë fiks qashtë, se mund kënë bërë prova tjerë. Unë nuk e di. Por kjo ka kënë, në më thanë, shumë gjatë, ka majtë shumë gjatë. Se në gjashmëria është aqe madhe. Po, ju thatë, zënja Gjeka, që indjeri Zevdeda kishte kohë që nuk kishte mirë nga nga shëndetësore dhe ju kishit kohë që nuk e kishit parë, nuk donit që ta shihnit ashtu. Por, për para e kam parë, kam taku, kira forë, kira... Pa dyshim. Se strada, ku po shkore strada, po bëhet a strada, kë ishte problemi ti dhe unë them, duhet me i thamë, falim nërë Zotit se disa gjana dhe përpichen, me kënë, i shkërun Zotit disa gjana, pikrish në të moment, ne në kanë një drejtoriri, që quet Arjan Qulici, aja është regjizor humori, aktor humori dhe skenarist humori. Emër shumë i njohur, komedit Arjan Qulicit. Për të qurë amanetin e Zevdedës në vend, për të rritë e stradën, për të rritë moralin e qytetit, për të gjitha, përstoni adapt i këti moment. Dhe ojtë me mëte që do t'i regullën pot, e Zevdeda, të të amanet që ka lanë, ka me qudrin fund Arjani. Dhe ajo që unë doja të dija që e nisa pyetjen, a kishte dëshirë Zevdeda, ti ishte sërish pjesë e skenës, a kishte shpreur dëshiren që të kishte një rol diku edhe në këtë mosh, edhe në këtë fast jetës të ti? Gjithmonë, dhe me thanë, në momenti fundit që e kishtë të mundën pak sa fizikisht, ka kënë para një vitit me Big Brother VIP Shkodra, që është pjesë që ka mua Arjan Qëriqin e zke. Unë nuk kam pas atë njëherë tentativen me thanë Arjanit banë këtë ose këtë, ose asë një regjizorit tjetër, kur në momentin që kam kënë drejtorë. Por, ne gjukur që ishte ma mirë që spektatorit të majnë në Zefin, ashtu si ka kënë gjithmonë. Dhe jo të rrë, pra, të rrë, që të vëtë të në ashtë duke ne ima e nërë. Këte e në kusë i Arjanit, sigurisht, por, të vërtet, ma e nërë.
Dhe sigurisht, kjo është një bisedë vetëm disa minuta për të përkujtuar kush ishte Zevdeta, se të gjithë e njohim Zevdetën dhe le ta kujtojmë pikërisht me magjinë, me atë se çfarë ai ka lënë skenës, jo vetëm artit, jo vetëm Shkodran, por krejt artit shqiptar. Zonja Gjeka, unë ju falenderoj shumë që ishit në aty CNN. Faleminderit shumë. Black Friday ose premtja e zezë po kthehet në një traditë edhe për bizneset shqiptare, të cilat ulin çmimet për të tërhequr më shumë klientë. Në kryeqytet, bizneset reklamuan ulje deri në 70%, teksa shumë qytetarë nxituan të përfitonin. Kam ndërmend që të shkojnë në qendra tregtare ku kanë bërë ulje çmimesh, sepse jam e informuar edhe do shkoj çmimet se sa janë ulur. Sporti huazuar i gjuetisë së uljeve të çmimeve e njohur si e premtja e zezë, po bëhet çdo vite më shumë pjesë edhe realitetit shqiptar. Bizneset në vend po përpiqen të joshin me përqindjet konsumatorët që të shpenzojnë më shumë. Zhytari për vajza ose make-upe që kushtojnë shtrenjtë firma ose rroba. Po edhe mund të shoh për atlete të reja, kostume. Domethënë që është më nevojitur. Fizikisht apo online? Edhe fizikisht edhe online, varet. Black Friday janë dhe ditët që njerëzit i presin më shumë. U ndalëm në një ndër qendra tregtare në kryeqytet, në të cilën pothuajse të gjitha bizneset e kanë përqafuar këtë praktikë të vendeve të huaja. Në qendrën tonë janë fakt, dhe për Black Friday uljet do të jenë nga sot deri me datën 29 nëntor. Uljet konsistojnë deri në 70% të kategorive të ndryshme, për veshje, për fëmijë, sport, elektroshtëpiake. Që në orët e para të mëngjesit kemi patur një numër të lartë të vizitorëve. Si një ditë animoje shënuar në kalendarin e blerjeve edhe të shqiptarve, e premtja e zezë po shndërrohet në një motiv që çon më shumë të ardhurat të kënaqshme në xhepat e bizneseve shqiptare. Përgjithsi, klientët sigurisht i kanë pritur këto ulje dhe ka pasur edhe shumë kërkesa, sidomos këto ditë, në ditët më të zjarta të uljeve, si mund t'i quajmë. Por ndodh që bizneset të abuzojnë me çmimet, në faturat e të cilave me përqindjet e vendosura reflektojnë të njëjtat si më parë. Duhen që edhe kur bëjmë letim fushata, edhe atë produktin që ta shesin prapë me fitim. Pra nuk e analizojnë atë në afat gjatë, që të thonë që vërtet këtë produkti mund të shitet jo më vetëm pa fitim, por ka raste që dhe poshtë kosos në mënyrë reale, mënyrës dhe mëndësisë se si funksionojnë supermarketit përgjithsisht jo vetëm në Shqipëri, ata që nuk e kanë bazën njohurin e marketingu digital se si bëhet ai siç duhet, e quajnë të vërtet si një peshkim, e quajnë si një mundësi të artë për ata, që gjithë fitimet e munguara gjatë vitit, ti e realizojnë ato brenda një jave të caktuar. Origjina e Black Friday e përshtatur në Shqip e premtja e zezë daton më shumë se një shekull e gjysmë më parë në Philadelphia, në vitin e largët 1869, kur investitorët Jay Gould dhe Jim Fisk rritën çmimet e arit dhe shkaktuan një kaos në treg. Turizmi jashtë sezonal vijoi edhe gjatë muajit të shkuar, gati 700 mijë turistë huaj vizituan vendin, marrë në harkun e 10 muajve, Shqipërinë kanë vizituar gati 9 milion të huaj. Shqipërinë e vizituan gati 700 mijë pushues të huaj muajin e shkuar, duke e konfirmuar kështu vijimin e turizmit edhe jashtë sezonit veror. Të dhënat nga Instituti Statistikave tregojnë se në raport me tetorin e një viti më parë, numri turistëve është zgjeruar me 89.4%. Kjo rritje do të vazhdojë dhe edhe rritja bëhet pra për një, le themi, për shkak të njësër arsyeve, që është edhe rritja e turizmit në përgjithësi si tendencë. Marrë në harkun e 10 muajve të dhënat tregojnë se Shqipërinë e vizituan gati 9 milion të huaj. Në raport me harkun e muajve janar-tetor 2022, numri turistëve është rritur me mbi 2.2 milion apo 32.3%. Ne jemi një vend shumë i vizituar, jemi një vend që po jeton bumin e tij turistik dhe kjo nuk duhet mohuar, pra nuk mund të mbyllim syt përpara këtij realiteti, por unë personalisht dhe mendoj një numër tjetër i lartë ekspertësh të turizmit, mendojnë se Shqipëria nuk po shfrytëzon as 30% të kapacitetit të saj ose të potencialit të saj turistik, i cili do gjeneronte shumë më shumë të ardhura. Sipas Instat, pjesa më e madhe e huajve që hynë në vend në arkun e muajve janar-tetor, gati 96% ishin nga vendet europiane, ndjekur nga ata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Lindja e Mesme. Shqipëria është tashmë pjesë e destinacioneve të Ballkanit Perëndimor, qoftë si paketë
e integruar, qoftë si destinacion më vete. Ministria Turizmit dhe Mjedisit pret që deri në fund të vitit, numri turistëve të huaj që vizitojnë vendin të arrijë 10 milion. Sankcionimi Serbisë është i domosdoshëm që Banjska të mos përsëritet, kështu shpreh kryeministri Albin Kurti që u kërkoi ndërkombëtarëve të dalin me konkluzionet e hetimeve, pasi siç tha, 2 muaj kanë qenë të mjaftueshme. Sipas tij, Serbia do një asociacion kundër Kosovës dhe jo për serbët që jetojnë atje. Kryeministri Albin Kurti i kërkon ndërkombëtarëve të dalin sa më shpejt me konkluzionet e hetimeve dhe t'i vendosin sanksione Serbisë për sulmin në Banjsk. Duhet të veprojmë tani dhe jo nesër, paralajmëron Kurti, i cili shprehet se 2 muaj kanë qenë të mjaftueshëm për të arritur në përfundime. Sipas kryeministrit të Kosovës, ndëshkimi i Beogradit është i domosdoshëm për të parandaluar që ngjarje si ajo e 24 shtatorit të përsëriten. Është i nevojshëm edhe konkluzioni i hetimeve të Bashkimit Evropian, Kforit, Euleksit, Shtetet Bashkuara të Amerikës në njërën anë, por edhe sankcionet masat ndaj Serbisë në anën tjetër. Nuk mund ta tolerojmë, nuk mund ta durojmë çfarëdo përsëritje që i ngjan asaj të 24 shtator. Duhet që të veprohen tash e jo nesër. I pyetur për deklaratën e presidentes Vjosa Osmani, se në draft statutin e asociacionit të propozuar nga BE, ka identifikuar disa çështje që krijojnë dy kuptimsi. Kurti tha se draftin mund ta bëjnë publik emisarët, pasi, siç pohoi, është dakordsuar të mos e zbuloj për publikun. Ai shtoi se Serbia vjen të shkel nenet e marrëveshjes bazike dhe se nuk është e interesuar për normalizim. Përket facilitusit evropian që ta bëj publik draftin, dhe kjo është arsye pse unë si boj dot publike vërejtjet edhe kritikat e mia. Besoni që ka aktor të ndryshëm që mezi presin unë të bëj shkelje të procesit të procedurave dhe kjo të dëmtonte përfaqësimin e Republikës së Kosovës. Sa për mua... Si pas kreut e ekzekutivit, Serbia ka dëshmuar se asociacionin e komunave me shumit serbe synon të bëj kundër Kosovës dhe jo për serbët që jetojnë në vend. Nëse Beogradi do të ishte interesuar për serbët, do të votonte për përparimin e Kosovës drejt antarësimit në Këshillin e Europës. Por e ka asociacionin kundër Kosovës. Qeveria e Izraelit konfirmon se një grup fillestar prej 13 pengjesh janë liruar nga militantët e Hamasit, të gjithë janë dorëzuar në duart e punonjësve humanitar të Kryqit të Kuq që i kanë dërguar menjëherë në spital. Ndërkohë militantët e Hamas kanë liruar më vete edhe 10 shtetas tajlandez dhe një filipinas të cilët mbaheshin në rripin e Gazës. Një zyrtar izraelit tha se gjithsej 39 të burgosur palestinezë janë lënë të lirë nga burgjet. Gjithsej 50 pengje do të lirohen gjatë pauzës 4 ditore të luftë, dërsa pritet që edhe 150 të burgosurit palestines të lihen të lirë po ashtu. Ndihma humanitare ka filluar të arrijë në Gaza si pjesë e armpushimit. Ministri i Mbrojtjes i Izraelit është zotuar të vazhdojë luftën me forcë pas armpushimit të shkurtur, duke thënë se ai pret të paktën 2 muaj të tjerë betejë. Një fitore e para në 6 javë të kampionatit i mjaftoi Skënderbeut të pozicionohet në zonën play-off me skuadrave që në fund të sezonit të rregull do të luajnë për titullin. Korçarët fituan 3-1 për Balteutës duke i zhytur dursakët në fundin e renditjes. Ahanonu, Liço dhe Rashica shënuan golat e triumfit të Skënderbeut. Në ndeshjen tjetër që mbylli javën e 13 të superiores, Vllaznia u frenua në barazim pa gola në shtëpi nga Laçi. Të dy ekipet vijojnë serin pa fitore dhe mbetën në zonën e ulët të klasifikimit. Pas finales mes Romës dhe Feyenoord 2 vite më parë, një tjetër ndeshje Conference League do të luhet në stadiumin Air Albania në Tiranë. Komisioni garave në UEFA ka vendosur që të jetë pikërisht ndeshja mes Ballkanit dhe Pilsen të zhvillohet në kryeqytetin shqiptar, kjo për shkak të gjendjes së rënduar të fushës së stadiumit Fadil Vokri në Prishtinë. Kësaj të enjtë në orën 18:45 në datën 30 nëntor, stadiumi Air Albania do të mirpres kampionat e Kosovës Ballkani që luan ndaj Victoria Pilsen, ndeshje e vlefshme për grupin C të Conference League. Në këtë grup, pas 4 ndeshjeve të luajtura, Pilsen është në krye me 12 pikë, ndjekur nga Astana dhe Ballkani me 4 dhe Dinamo e Zagrebit me 3 pikë.
Rivaliteti mes futbolit të vajzave është rritur. Këtë fundjavë do të luhet derbi Shqipërisë Tirana-Vllaznia. Dy ekipet janë rivale direkte dhe për titullin kampion në fund. Takimi do të luhet të shtunën në orën 18 te kompleksi Skënder Haliti. Tirana